Jo është dëshmitar i gjallë edhe i fortë madje. I 90-tave ku kemi qenë të shtypun në robni, në robninë ma brutale të mundshme në Evropën juglindore edhe nuk ka pas shprehje qaq të madhe të një nacionalizmi banal, simbolik edhe karikaturial. Qysh ka sot, sepse shoshnia... Me çka ishte nacionalizmi? Shoshnia nga lëvizja Vetëvendosje është polarizu, është nda në dy blloqe. Blloku që quhet pro Vučić, që janë mbi 50% shqiptarëve të Kosovës, dhe blloku kinse patriotik i shqiptarëve të mdhaj, në krye me Adriana Matoshin, kusherinën teme. Dhe në këtë situatë, mue nuk më keshet, po më duket situatë kogja tragjike. Me ardhë në paqe, në shtetin e ndërtum të Kosovës, shtetin e njohur nga 117 kombe, me ardhë një gjeneratë, me mendjen primitive të nacionalizmit shekullit 17 dhe 18, edhe mu më dëshmu mua që kanë në shpinë e popullit, me kreu politika dhe me bo ligje të mira për gjeneratat, për fëmijët e mi edhe fëmijën e Kushtrimit që janë në henez matris, po menoj që tek po hyjnë njëtë. E me prit na, prej qasoj strukture mentale, me çu qit Kosovë përpara. Domthon, është mjerim. Po çka pat problem këtu përpos atyre shenjave? Problemi është simbolizmi primitiv që i thash. Domthon që Kosova është nda prej atyne skenave. Ka herë, moti, pa këta s'e din që Kosova ka luftu me Serbinë. Këta nuk e din që Kosova ka shpall pavarësi edhe është njoft nga, qysh e thash, nga ma shumë se gjysma e botës. Kosova ka ecë në do procese, nuk është më Kosova e 81-shi. Se këta mendjen e kanë të 81-shi, të enverizmi, neomarksist. Mendjen që atje kanë alo. Se kanë, thjesht kanë fjetë në këtë kohë që na kemi ecë. Besa e kemi maru do shkolla, e kemi lexu do libra, e kemi një përvoje, besa kemi taku njerëz, e kemi vetë, amon, zamon, që thot shqiptari klasik, qysh bëhet, qysh funksionon që kjo demokracia. Se na kemi dalë prej një sistemi të tmerrshëm të kontrollum prej një qendre politike, prej partisë komuniste. E vdosh me vetë dikon, këta njerëz nuk dinë, këta njerëz nuk vesin, këta njerëz nuk ngojnë, këta njerëz nuk lexojnë. Këta njerëz janë fundrina e shoqënisë kosovare. Të cilët, kush janë fundrina? Të cilët, shiko, që janë fundrinë, të lutem. Ama to Jo, të lutem, kjo është e janë rëndë. fundrinë dëshmon arroganca e tyne në hymjet e shtëpisë të popullit, sepse ata nuk e kanë shliru Kosovën. Duhet me konë ma modest, duhet me dhonë kurajo këtij populli, dhe fëmijëve të mi edhe tuve, me ju dhonë kurajo me qëndru në Kosovë, e jo me ikë për këtij vendi një sahat e ma parë. Ai s'është tu thonë as me ikë edhe nuk janë E tja, fundrinë. pa kush u prezentu para mediave sot si deputet i popullit Po ato Kosovës? e kanë zgjedhë o Matoshi. Pa ata janë thjesht veç i ca idiot. Ja, ja, Matoshi, unë mendoj, ja, unë mendoj që A kom drejt me mendu unë? Po ti ki drejt shyqyr Vale, zotin me po. mendua, po s'ke drejt me S'po fy. mendon, ti po fy. S'ke drejt me fy. S'ke drejt me E, fy. Për kujt ju kuptoni fjalën idiot fymje? Po si s'është Fjala fy, idiot fy, është e o, përcakton, fjala idiot e përcakton Shkollën e shkollën e vetdijes për veten dhe për të tjerët. Matoshi, Një njeriu. Nëse fundrina edhe idioti në këtë situatë, ndaj njerëzve që i kanë qenë zgjedhur. Pa shumë Nuk punë e është madhe fyrje. që i ka zgjedhur dikush, a? Po, është punë e Për madhe. kujt do ky problem i juvi? I kujt jemi? Pa, jo, i qisoj Joni, shoqërie. po si shoqëni është, ne kemi mbajmë zgjedhje. Si s'është problemi Çka ka jo? lidhje? Po çu Si ka lidhje? shoqëria ka Po atëherë hyrë s'po se mbajmë në zgjedhje italian, hiç. kushtim. Po s'po mbajmë zgjedhje hiç atëherë. Kushtim, s'po ndëgjon kushtim. Jo, unë po dëgjoj shumë mirë. Po Një mu s'po personazh i besohet, njohur që Qolina ka hyrë në senatin italian. po i njohur Më fal, për vesh si fundrin. për plus 18. Më fal, vesh si fundrin.